Mos pranë vetë dhe. Që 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 nuk i kanë që i vuan sidomos në këto përvjetor, por e mira e smirës është në këtë gjë të rëndë që ka shumë emocion, por ka edhe shumë krenarie që kujtohen edhe kujtimi për ta duhet rroj çdo herë, edhe në kuadër të kësaj është natyrisht edhe kjo çfarë. Asnjëherë nuk kisha besuar që ushtarët e ushtrisë shtetërore të Kosovës kanë më përballë me padrejti. Donë sot kena bashkëtarë tuaj, secilt janë bashkëtarë të kadrit veselje, Gjep Selimi dhe të tjerët që janë në Hag. Se kisha besuar asnjëherë. Sepse edhe që si kur të natë kishëm desht, me bo krimës kishëm mujtë. Nënë, ekipa rasysh, vetëm në zonë e Drenicës, dikun kanë qenë rrëth 50.000 forca u Sarak. Mba shumë, Serbia ka pas këtu autoblinda, tanke dhe mjetë motorike, se sa që ne kemi pas u Sarak. Nënë, kemi qenë super të pabarabartë. Absolutisht. Po ka qenë një vullnet, ka qenë një dëshirë, dhe unë menoj që ata burra që janë atje nuk e kanë venin. Unë mendoj që Serbia, ushtarët e Serbisë, regjimi i asaj kohe, o dasht përballet me drejtësi e jo pjesëtarët e ushtrisë në të Kosovës. Faleminderit zoti Lushtaku shumë. Faleminderit shumë. Edhe një herë faleminderit ty. Po. Dhe gjithë ata që janë këtu, po edhe ata që nuk janë. Po. Që nuk kanë pas mundësi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të vjojmë më tutje me intervizat në këtë emision shumë të veçantë të cilin për e realizojmë. Në kullën e Ilias Kodrës, në zemër të Drenicës, në Prekaz, këtë e në pas pakë.